Drama 7 minuta e cila trajton dinitetin dhe të drejtat e punëtorve u vu në skenën e Pallatit të Kulturës det Ndue Lazri, duke tërhequr vëmendjen e publikut lezhian, i cili kishte mbushur sallën si asnjëherë më parë. Kjo performancë ishte një emocion i veçantë për aktorët dhe regjizoren. Me emocion krejt veçantë, sinqerisht e kam ndëru të vija me dhënë shfaqjen lezhë, por e kam ndëru me frikë. Sepse nuk e dija do vinte vërtet kjo ditë erdhi. Vërtet jam shumë e lumtur. Komplimente për këtë teatr të mrekullueshëm, komplimente për spektatorin i cili ishte jashtëzakonshëm. Ishte shumë krejtësi të rikthesha në qytetin tim dhe është jam shumë krenare për sallën e mrekullueshme të Pallatit të Kulturës dhe nëpërmjet kësaj shfaqje ne japim mesazhe të forta. Mendoj që ka shumë vend për t'u përlotur, po ka edhe vend për të buzqesh edhe për ta marrë pak me sportivitet, siç mund të ndodhi në një fabrikë kudo. Lezhë sot duket sikur ishte në një fest madhe artistike teatrore, sepse janë, si të thua, shfaqjet e para që vinë në këtë teatr të rikonstruktuar. Jemi ndier të kënaqura, por ajo që kam shumë rëndësi është emocioni që u përcoll me këtë shfaqje dhe që publiku e mori në mënyrë të shkëlqyer. Është një kënaqësi e veçantë për mua që të vi për herë të parë në Lezhë dhe të kemi këtë mikpritje të jashtëzakonshme. Jam shumë e lumtur që 7 minuta fillon një turne shfaqjesh dhe ndalon në Lezhë. 7 minuta me regji të Driata Dervishit bëri bashk në skenë 11 aktor me një lojë të shkëlqyer si Yllka Mujo, Luiza Giovanni, Olta Daku, Zamira Kita dhe shumë të reja të talentuara. Drama flet për 11 gra punëtore në një fabrik xhinsesh të cilat bëhen bashk në përpjekje heroike për të mos humbur të drejtat e tyre të punës. Shfaqja zhvillohet gjatë një dite të tërë duke filluar nga rutina e mëngjesit e protagonistëve e deri në mbrëmje, ku më në fund punëtorët arrinë një vendim jo pa vështirësi.